në këtë prizëm, në mënyrë të padiskutueshme, ka argumenta për abuzimet që po bën Izraeli me civilët e me këto, por gjithçka duhet filloj me aktin terrorist Hamasit. Dhe djali që është djali i ri dhe thotë kam studiuar për marrëdhënie ndërkombëtare, këtë duhet caktonte në fillim dhe pastaj bashkojmë me logjikat që ka djali për të tjerë. E ja paradhënia unë atë, suni terrorist, suni terrorist. Jo, nuk është kështu. Po. Ti thua gjithçka se kjo është nda opinioni, mbi këtë ndahet. Ata që janë me Izraelin, po them, thonë gjithçka duhet filloj tek kjo. Ata që quhen sikur janë me Palestinën, por unë mendoj që këtu duhet ketë një qëndrim racional mbi të dy, thonë që jo, duhet filloj tek shkaku që ka krijuar këtë urrejtje që i qoj këta tek ky akt. Dhe këtu ndahen pastaj, këse unë kam ndjek debatet në Itali, vazhdimisht që i ndjek, dhe këtu ndahen. Tani, problemi është për mua, duhen parë të dyja se pa shkakun ti nuk zgjendon zgjidhje. Vjen Bideni, për mua Bideni thonë ka ardhur dhe për mbështetje ndaj Izraelit, por dhe për të biseduar me liderët e tjerë. Por ç'a ndodhi? Se po flasim për këtë masakrën. Pikërisht për kësaj, këtë masakrën, pavarësisht asaj se kush e ka bërë që nuk e dim për perceptimin. Anulloi, nuk e pranon Sisi. Ai Egjiptit nuk takohet Al-Sisi. Edhe mbreti Jordanis i tha shtyje vizitën. As ky Abu Mazeni, as Abu Mazeni, Mahmud Abbas. Presidenti palestinez. Pra, është vënë në krizë SBA-ja. Rezolutën e Brazilit vetëm SBA-ja nuk e kundërshtoi në Këshillin e Sigurimit. Një rezolutë që bën tash i brazilianët. Kanë abstenuar me sa pash edhe Britania dhe dikush tjetër dhe kanë qenë e kanë 12 shtetë. Abstenuar vetëm Britania edhe ka votuar, ka vënë veton Amerika. Ka vënë veton Amerika, që anulloi pra, ka abstenuar Britania edhe një shtet tjetër, po s'po më kujtohet. Jo, jo, vetëm një. Unë e di që janë dy. Nëse, çfarë si ka. Dhe do të thotë që kjo çështje është shumë sensibël për shpërtej kësaj. Dhe sigurisht është për te, patjetër ky kësaj dhe këtu ky është debati në thelb debati se tash këto mund të jetë dhe kjo, mund të jetë dhe kjo që e kanë bërë ata sepse si thotë një fjalë në një luftë ajo që vdes e para është e vërteta. Edhe kur flitet për Ukrainën, ajo që vdes e para është e vërteta. Njëra palë thotë e bën e keni parë ato debatet jo në ato fshatrat e Ukrainës kush i bëri Ukrainës si ato i bëri Putini apo i bëri ky i bëri ai të akuzojnë të dy palët edhe kjo është propagandë që se ndajmë dot por në tërsinë vet unë gjykoj që unë jam për veten në opcionin që duhet parë shkaku më i thellë dhe një nga shkaqet kryesore për mua është që ka sa kohë ka ky Netanyahu që është kryeministër, që do thotë një djath që shkon gjithnjë më shumë djathas duke bashkëpunuar me të djathat radikale, që kanë ndjekur politika kolonizimi, që kanë ndjekur politika që janë politika të friksimit, të forcës ushtarake, të sigurisë dhe jo politika që ka pasur e majta izraelite, që kanë qenë politika më afër shkëmbimit kulturor, më afër mundësisë së pajtimit që të gjetë të zbutjes gjaqeve, të kuptimit dhe të tjetrit. Izraeli me politikat e Netanyahut dhe një nga arsyet bile që thonë pse ndodhi kjo në Gaza dhe u gjetën të papritur, izraelitët, nuk është thjesht kjo që besonin, por sepse ushtria, një pjesë e mirë e ushtrisë, ka qenë ekspozuar në mbrojtje të kolonëve që shkojnë dhe kolonizojnë në Cisjordaninë. Kjo është vërtetë. Në Brengun Perëndimor. Në Brengun Perëndimor. Dhe në Cisjordaninë, tamam, mëra. Dhe prandaj këto politika janë dhe njëkohësisht një botë. Sot unë dëgjoja debatet në Itali, ku flitet për politikan italian si Andreotti, si Berlingueri, si ky Aldo Moro e tjerë e tjerë, koha e tyre ka qenë një kohë kur Palestina ka pasur shumë të mbështetje. Ka pasur shumë të mbështetje nga Evropa. Tani ka një braktisje për një mjë arsye dhe është lëshuar, domethënë është ka triumfuar kjo
kjo indiferentizmi dhe ky popull i lën krejtësisht në arrest. Dhe kjo duhet parë rreziku kryesor kush është? Pastaj shpërthen gjithë bota myslimane, se ky është rreziku më i madh që ka noset. Bota myslimane është e gjitha acaruar në këtë situatë. Jo vetëm terrorizmi që andej këtej, po edhe brenda po zgjen dhe edhe Turqia sot. Palestinës thotë ka patur erdha vetëm për lexoj diçka. Ka një lloj ndryshimi mes qendrimeve të SBS BE-së përket autorisë së sulmit, që ndroi gjithmonë tek kulminacioni i këtyre ditëve për të kuptuar, për të parë drejtësitë e reagimeve. Pra, Biden thotë, duke se sulmi vjen nga ekipi tjetër, jo nga Izraeli. Hamas replikoi thashë bëj janë njanshme verbërisht në Izraelit. Çfarë ndodhet me BE-n? Presidenta e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, tha, duhet të vërtetojnë të gjitha faktet dhe përgjegjësit duhet të japin llogari. Shefi politikës së jashtëm Borrell tha, ne duhet dënojmë sulmet terroriste kundër Izraelit, por edhe sulmet kundër civilëve palestinezë. Pra ka një dallim mes SBA-s dhe BE sa i takon qëndrimeve. BE-ja thotë të hetohet, të shihet, të kuptohet.